Rusia nuk do të lejojë që të shpërthejë lufta e tretë botërore, kështu ka deklaruar nën kryetari i sigurimit rus Dmitri Medvedev. Megjithse kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga fillimi i pushtimit të Ukrainës, deri më tani rusët nuk i kanë plotësuar objektivat ushtarake. Fillimisht ata kishin si qëllim të pushtonin 3 prej qyteteve kryesore të vendit, por hasën vështirësinë në Kharkiv dhe Kiev. Pas disfatave atje, Putini urdhëroi që ushtria të përqendrohet në lindje, ku dhe sipas tij ishin shkaktuar mizorit ukrainase ndaj pakicave ruse. Tashmë Rusia po vijon me sulme të njëpasnjëshme në rajonin e Donbasit, ndërsa është shumë pranë marrjes së kontrollit të Mariupol, që e mbajnë të rrethuar që prej fillimit të luftës.